Время. Время. Ju falenderojmë për vizitën e parë të vënë në qytet të shliruar që na kushtoi me shumë jetra, shumë viktima dëshmore, lule që i mbani pranë, pra është dërzuar nga luftarët e batalionit të dytë. Këto lule sinjalizojnë fitoren, sinjalizojnë paqen që janë tuhitur me gjakun e shumë dëshmore. Atyre që ranë dëshmore, atyre që qëndruan përballë tankse, përballë makinerisë së hekërt Serboslave, ju lumt. Lavdi ju qoftë. Lavdi. Lavdi. Kajte në mërë. Në ti haracin. Ka zë në me grishtë. Ska në më të më në objekt, në sot në shkas.